Kolegji Univerzum në Ferizaj ka organizuar panajirin e karierës dhe studimeve jashtë vendit. 21 universitete ndërkombëtare e 24 kompani vendore ishin pjesëmarrëse në këtë panajir. Rektorja Universitetit Shqipe Gërguri ka treguar se ky panajir ofron mundësi të mëdha për informacione e punësim për studentët. Ky panajir ofron një mundësi për të eksploruar shtinjet e mundësve të karierës për të ndihur në fundësi të përcaktuar një muri ne kemi sot një ram të gjërë kompanisht të organizatash të përfaqësojnë sektor të industrit në ndryshme. Kjo është një mundësi e shkëllqyre për të mësuar e tendencave të industris, hapje dhe të vende në kulturës dhe kualifikimeve që përfaqësi përbori. Pra, përfitoni ka këtë rast për të përpëtje, për të vetë informacion dhe për të krijuar një linjë me industri. Ne e kuptojmë se kërkimi i punës mund jetë dërmuese dhe stresuese, por ne jemi këtu për të ndihmuar. Profesoresha Blerta Aliu po ashtu ka treguar se një panajir i tillë i ndihmon shumë studentët të cilët ende nuk kanë vendosur se çka do të punojnë pas studimeve. Nga vetë fakti që ligjëroj internship dhe orientim karier, kam qenë një prej personave të cilat jam kujdesur për organizimin e këtij eventi. Pra panajiri i karierës dhe studimeve jashtë vendit është një prej eventeve më të mëdha që organizohet një herë në vjet nga Uni Universum College, kështu që qëllimi profesor ka qenë që studentëve t'ju mundësohet gjetja punës praktike përmes industrisë, të cilët i kemi ftuar në panajir, që njëkohësisht ata kanë pas mundësi me shpalos produktet e tyre, me promovu përmes broshurave, fletushkave, çka do që ata e kanë vlerësu që është e mundshme, po ka pas edhe raste që shumë kompani kanë marrë pjesë me qëllim të rekrutimit. Në kuadër të kompanive që po marrin pjesë ishin edhe organizuesit e kampeve në Shqipëri, të cilët konsideruan se ky panajir po tregohet i suksesshëm. Dhe sot është dita e dytë që po marrin pjesë në këtë panajir të karrierës dhe punës në kuadër të Universitetit Univerzum. Ne ishim atje edhe në Prishtinë dhe u ndam gojja të kënaqur dhe besoj që edhe sot do të presim interesim të madh studentëve, duke marrë parasysh që studentët e këtij universiteti, këtij kolegji janë gojja aktiv, ne presim që shumë nga ata të na vizitojnë gjatë muive të verës, kur veç ne kemi organizimin atje. Edhe nxënësit që sot ishin të shumtë në numër, vlerësuan lart për karrierën e tyre një panajer të tillë. Kjo është mundësi shumë e mirë për studentat, nëse dojnë me shku jashtë vendit, mund taku me profesor të ndryshme dhe me përfaqësues të universiteteve të ndryshme, me folë për mundësi që i ofrojnë universitetet dhe vendet e punës. Kujtojmë se së fundmi, Kolegji Univerzum u shëndrua në kolegj që menaxhohet nga Arizona State University.